E250 AMG, full option, e importuar direkt nga Gjermania. Tavani i zi dhe full panoram, që ndryshon komplet eksperiencën e drejtimit. Distronic, për siguri dhe driving më të qetë. Harman Kardon, muzik premium në çdo rrugë. Sedilje gomoshi, me ngrohje për komfort maksimal. Viti i prodhimit 2012. Ka sensor parkimi, disqe origjinale AMG dhe goma të reja. Këto çelësa mund t'jenë tuajat me vetëm një telefonat.